Nur şıkkatalı zorunluğumuzu değil. On, asıçayımız ziyalı, ünitap, biz ve ştahatlıkların tuğurduğu yeti dünya tasmet, taşı ştah numayı, ne en doğru kendi lezzetim. Biz kürtal nöya, ya da sakın tut presin, içinde tutu yiyin lezzetim. Vidjet për Zotë Bega që vërën për pasus ka fshat dhe zhurë, le si komision këmi kalu një fazë, dhe të të që nuk ka shenë këtë procesi le, se të përdojë një arë, pa 7 vitë dhe zxedhja e kërëtore fshat në alloj zhurë përë, jemi në përfundim dhe se të cilë kërëtore atë ditë që është zxedhë me lokacionën e caktur për pasë të regullores, i kemi të regu që është legjitim, dhe Zotë Bega i patrus të kërëqen legjitim të gjitha kërkesat të cilat i ka përmilu unë si të njëra administratës jakë më vëllos, që të thotë legitimiteti juaj është i plot që nga e ditë që i në zgjedhë nga profesorës e fshatit të uaj. Që nga nga një që në fëqi të punaj në të vepërën si një basi lokale. Kam borë disa kërkesa pra në gëtërime të ndryshme, të cilat do i cekhi vetëm disa nga to. Në kam betuar dretërije të shëndetërisë të shëndetë publike për shumë qështje që me provokoj meve si lokalitet. Kam kërku që të vendosën disa pengesa rrugore ku lëvizit e makinave janë jashtë në ambatis duhe. Kam kërku që të regulohet dreqimi publik dhe të shtohet në disa pjesë fshatit edhe disa dritëta, para që se në përtet rëzikshmëri ku jo rasisht e përnë se ditët e fundit kemi të bëjmë me shumë probleme që ndoshta edhe ndryqimi publik po e ndihmon njerëzve të kundërgjegjshëm që të veprojnë në mënyrën jo të mirë të qytetarëve. Kështu që kërkojmë nga Drejtoria e Shërbimeve Publike që ta merr në seriozitet këtë kërkesë tonë dhe të eliminojë këto fumetra që kemi në zhurmë dhe qytetarët të mjenë të marrë frymë njerëzshëm. Kemë bërë kërkesa edhe për disa rëndica, por jo për të gjitha, edhe atë e ndërë. Ka probleme në qurë, ka një ndryqim mirë në bëhet, për me shtri, ka erë dhe keqë përdojë në qytetarëve, kom informata, pa të okekur në kesin e. Rrugisa që keni përashtruve, jemi në analizë e sipër, sigurisht dhe tjetë një vijë budgetore për vitin e arshëm që të sharohë dhe tjive të përgjithë. Mirë për ju, harruz, ose si e një informu se komuna ka bo një tender shumë matë të mundur arruz për shatën matë komune në problemi dhe për mëndimi të gjymi të ujës në cilë është një problem me prioritet për cilën kemi përfitus dhe shumë shpetë dhe të fillojnë punime dhe zvillohet dhe do t'i mundësohet gjurit të kemi një kvalitet matë mirë për rrit pjesën dhe për shumë punë tjera farmesë. Paralel është njëftuar edhe kryetari Muja. Kemë bërë kërkes drejtërisë shëndetësisë, ku shihet e arsyeshme dhe e nevojshme për qytetarët, që në zhurmë të patëm dy herë në javë të vinë një internist, dy herë në javë të vinë një pediatër, një herë në javë të vinë një ginekolog, të punohet edhe ditëve të vikendit, gjithë si ditëve të shumë atë djela, ka që njëftuar edhe kërkesa mija për këtë kërkes, por ende pa përgjigjim. Kemi bërë kërkesa të ndryshme edhe drejtërisë administratës për pasi që zyrën e kemi në posetim, por mjerësht nuk ka pajisit të cilat janë të nevëshme. Edhe nga këtë drejtëri nuk e bërë përgjigje. Kemi bërë fundimtuarët sepse dhe pajisit të gjithë kërëtarët e mbarësive dhe fshatëve dhe fane, lazë hormone dhe pajisit me vullë me gjitha. Dhe të të aja të shkojnë pahë, nuk mundemi individualisht se cilët kërëtarë, sepse janë procedurë që duhet respektuar dhe... Kemi bërë kërkes edhe drejtërisë inspektoriatë. Për problemi që me i mundohë qytetarë me vendosin e kutive nga kompanija KETS. Një pjesë qytetarë është e informuar, ndoshta, edhe drejtë, se KETS nuk ka të krejtë të vendosë kutitë, pa në dje adekuate nga drejtëria e përkazë është një publike apo e urbanistë. Por edhe nga një drejtëri endë në primarë përgjitje. Një pyjtë për këtë ajmë uja, në zhurë është përnu, është për të farëndërua, për punime që e ndarë. Në fund është bërë edhe një rrugë që e lirë si për shatë, që e lirë shatë në tonë me bjeshtë të zhurë. Rruga është hapë, prajë me ndaj se e ka përfunduar. Rruga pra qëtë rëzikshmëri për qytetarë. Jo më ndaj se të sardit aty përsuam të qytetarë, vorë në ndime të rëndër të kohërët.
të konfrontuar nëse është në projekt për të konfrontuar ose të mbyllet për kosisht njerëzat të lejnë punime për familjarë. Falënderoj zotë Bege, i kisha lutur.